Atmosfera e 28 nëntorit këtë vit, dita e pavarësisë, është shoqëruar ndryshe për komunitetin artistik. Pas ndarjes së parakohshme nga jeta të këngëtarit të dashur, Shpat Kasapi, pikërisht në këtë mbrëmje, këngëtarja Fifi dhuroi një moment tepër emocional në skenën e koncertit të saj, duke bërë një homazh të veçantë për mikun dhe kolegun e saj të ndjer. Fifi zgjodhi të performonte këngën e pavdekshme Valle Kosovare, një pjesë karakteristike e repertorit të Shpat Kasapit, duke e kthyer performancën në një dedikim të sinqert. Gjatë interpretimit, emocionet e Fifit ishin të papërmbajtshme. Ajo ndaloi së kënduari dhe me zë të dridhur nga dhimbja, ju drejtua publikut dhe skenës me fjalët prekse. O Shpat, mos tu harrof të emri kurrë. Publiku i pranishëm i prekur thellë nga ky gjest, shpërtheu në duar trokitje të fuqishme. Ky ishte një moment që shkriu festën e 28 nëntorit me dhimbjen e humbjes, duke dëshmuar respektin e komunitetit artistik dhe të publikut për trashëgiminë e lënë nga Shpat Kasapi. Fifi, duke kënduar dhe duke kujtuar Shpatin, i dha një mesazh të qartë dhe të ndjer. Artet dhe kujtimet e artistëve të mëdhenj jetojnë përtej ndarjes nga jeta. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.